si do ishim bo, larga njoni tjetri unti. Tu do gju qfar thon, jo, jo e thjesht nuk është, jo, kur të hedhin posht, a e man man, ku ishim bashk, qfar loje kje lujt, a e man man, sa të kom dasht, unë ty zombi nuk. Kujtoja vetës kur t'ke shkoj, dashlin kush t'a mësoj. A e kishe me nuti, si do ishim bo, larga njoni tjetri unti. Tu do gju qfar thon, jo, jo e thjesht nuk është, jo, kur të hedhin posht, a e man man, ku ishim bashk, qfar loje kje lujt, a e man man, atë kom dasht, unë ty zombi nuk. A e man man, ne të dy, në një pik ndryshoj. Kujtoja vetës kur t'ke shkoj, dashlin kush t'a mësoj. Mi vlamë, dhe mi sërdët edhe një emision në Kosovë Show. Jam afër këtu Millennium Center. Kim kanë pramë qaqë kam këthy në batalotet dhe fëmijëve që to kam dhe më në këthinjëzë. A më du më shku prapë se më ka hek komplet stresin, ju më bo më fëmijë se fëmija. Po dalë të musafiri, realisht, musafirja, pëse na ka me gjithë mund musafiri, aty ka mundësi më ko femën, ka mundësi më ko moshkull. Realisht është musafirja personët dhe musafirja por Ylka, ku që mi më rama Ylka, si e, a mujde, ko ka hej Ylka pa thirë. Ylka, ko ka e modhe mëj? Goti soti. Gjakovare, kështu ka që modhës këmë po? Gjithmonë është terapore. Gjithmonë është terapore. A mujte? Do më shëbi me, këtu e kemi pije në zyrtare, energjike i e bolë, po, do është ta të banë mirë dhe një energji. Masë jam Kosovë Show, banë. Banë. Mune edhe me relax. Mune edhe me relax. Në regullë është. Yllë kësi e? Mirë bre. Si po kaloni? Mirë, jo kësë. A mujte më ardhë? Ka dalë dojle. Ti që shi e? Pasha, nëjerin më e yllë ka mirë, amo dokna, amo nuk jam. Edhe me lujt pas ke lujt, ku ke knaq? Dokna, ku me lujt, me dhënjë në zendër, bili, ndëgjëm mu, shko dhe ti. Apo pinë shumë që se jashfish? Pika pak, ndëgjëm, nëse të burit të ba nërvaz në herë, qua që aty të lodhet, to notën flanë, së njëhet, mos i kinë, se po lodhet, se shumë lodhet. Po tua, muna me plejtë. Po tua në komi. Qërë, sa janë të mesë, ma hajle këzua, Ylka? Ylka dhe një rrjedhë për një familje historikisht me muzikë, babi, mami me qka është marë, Ylka? Mami ka qenë mjeke. Qërë mjeke? Po. Pse ti nuk e bolë mjeke në shumë? Na kemi gjithmonë të lidhë në shkencën e muzike në bashkë. Në familje? Në familje, po. Po pse se bolë mjeke për shumë, Ylka? U bolë a psikologë dhe këngëtore, nuk i ka shumë për mjekësisë. Po, është të vërtit. Ta shku pesha vetën ma mjetë, të psikologia apo të... Nuk më i minë do asë një unë në për tjetër, se di dyjat më përmbushin, kështu që po vazhdojmë i bo dyjat me qa që ta kohët sa po kam. Psikologjin ku pe aplikon, ma shumë? Aplikoj qdo dit, qdo dit para pas qyres, do më dhënë me vetë vetën mas pari filloj, e ma në i kusht më delë për para e aplikoj. Kusht ka nevoj për terapi këshiluse? Kusht ka nevoj, edhe më ndimu tjerve, po edhe vetës në raporte me tjertë, se ka njëherë të boj njërës nervoze, ka njëherë. Ylka, qështë është jetën familje kur e ki babin për shambull muzikant me vite kështu dhe kur ti na herë nuk jenë të rezi, së jenë të rezi, qështë ragon babi? Asë një herë nuk mundohet me më dekraju, gjithmonë më stimulojnë. Nuk është ashtu kritikus, më thonë, keqë kënovë, se
Gjithmonë gjen diçka të mirë, edhe ajo të shtyn pastaj përpara me ecë. Kemi përtjell pak në kohën e fundit ka qenë pak targeti shtypi të rozë. Të kanë kap ka pak. Yll ka çike mirë, jo tash ka nis ka pak. Po vesh jo. Po po. Apo din që është pse yll ka me vërtet të kenë rrup pak stilin. Apo të fotografojnë ku nuk duhet. A ku më shkruan për veti ata për mua? Jo, që shpe komendo ma neti, po thomë, që shpe sheti. A unë masaj që shpo shohë? Po, komendo tua. Se di bre, normalisht që kur je në skenë dhe kur je shumë shpesh në skenë, njerëzit edhe shkruin ma te për ty. Oshtë më nëton me shkru gjithmonë, mirë, diçka duhet me shkru. Me gjithëse nuk ishë si të qia, mirë po pak me elaboru në dryshë, adin, jo ekspozimi, jo kjo, jo ajo. E burri që po thetë? Për mu është okej. Ku i ka letëzu artikujt para 3 vjetëve, e tash mas 3 vjetëve. Adi qysh pak bëni e të keqë, sa ato fotografit që une po i prezentoj, po mi bën burri. Që që? Po, kështu që? Që? Duhen e në qatë. Po, të në ti. Ti e ka që qikën në vendat pekop kështu keqë me fotografi, që të qikën normal. Po të afronë në vendet ndihshme? Në vendet palidhje. Dhe unë pithëm, po thotë po do kësh mirë. Anë lakmonë se i ri është, lakmonë i ri. Shkon të rri djali. Ylka, të muzika tash ka nga fundit, që ke shumë tregu në muzikës, ku shë ka bo? Qësh po hec? Kanë nga fundit e kanë bo Arbri, i Redbox, po hecë shumë mirë. Me të vërtet është, edhe për mu është pak befasi, për një ko shumë shkurt ka rritë me pas shumë sukses. Jëmë shumë e knoqën. është një stil tjetër, nështë aprej kongve tjera që i kom pas, po së di, mu më pëlqen me sjellë risi. Bravo. Normalisht mu një originale mërëna kongës, po... Titulli kongës, pak interesant, titulli kongës. Titulli kongës është i kena folë. Faktikisht, shumica kongëve që pëbohen, pëbohen në dialektin gig. Edhe mu po më pëlqen, është dialekti që na folim në Kosovë. Kështu që pse me ik asoj që na folim për çdo ditë. Edhe kjo kongë është të shkru me dialektin tonë. Bravo. Të regom ti mu si i aktive shumë edhe në për këtë mbrëmje të rinur edhe në për dasme nëse nuk apaj. Po, e vërtet. Edhe i kënon disa zhondrët muzikës. E vërtet edhe kjo. Dej të atje në fund. Dej që tash i tuja qëllu shumë, bravo. Gjithë ja qëlloj. A gjithë që qëllu sonte me ty, dej në fund. Ku pe gjon vetër ma mirë? Të cili zhomër? A te këtu që po bin lek? A te këtu që i kënon kështu mu të regu që i këngëtarë të aman? Ti në të cilin në të regu që i këngëtarë të aman, po do bin lek, do s'bin lek. Ku pe... Cilin e po ma me qef? Me të kalzu... A mo, s'ti pyti e idiote, mja bokit pyti një Gjakovarës, a ka gjoma taksirat? Jo, nuk është hiq pyti e idiote, bashkë është pyti e shumë e mirë. A mo, për Gjakovarët, këja pyti e zëtë mu po hiq, dijet, Gjakovarët e lekt. Ska rëndësi, Gjakovarë kush, unë jam e miksume, babën e kom Deçanit, kështu që... Ska lidhje? E kom një farë miksë, vjerën e kom të pejës. Ku ani më stani? E kom një farë përzimje, kështu që nuk mund është me folë veç për Gjakovarë, këtu duhet me folë edhe për Deçan, asë edhe për Pejone dhe... Mas ne jam e kretë Kosovës edhe Shqiptaris. A Deçani brosht ofër regjoni i Gjakovës, që aty e kom? Peja, duka gjenë, po dhe vishë. Nese, okej. Me të përgjith pytjes tone, unë kënoj me qef gjithmonë në gjatë u kongë që njëna mas miri. Edhe nuk kërën si a marë pare, nuk marë pare, po kënoj që ato që ma dënë zemra. Muzikën populore e kom gjak, në faktikisht. Baba... E kjeta shiku? Baba ka këndu muzikë populore, unë jëmë rritë matë muzikë. E kom këndu edhe kërë kom qenë shumë e vogël. 10 vjeqë në koncert kom këndu më rivjullëca që shëllën saksi. Mënoj që gjdo kongë që kënon njeri mundet me të regu veten vokalisht aje për muzika jo. A kënon folklor, a rap, hip-hop, nëse rap, hip-hop është pak ma ndryshe, mirë po zhanë tjera, asoj përket populores ose muzikës arktuse, cilën do kongë që këndon ti mundesh me të regua aje për muzika jo. Të nga ti kënoj me qef, atë kalzu drejta. A i din këto kongë e u dalë këtë njëherë që në kënu popularet? Po, babi ka kënu muzikë folklorike edhe mënoj që e këndon ma zvukri. Për një me? Kështu që unë i ngoj me shumë qef, i ngoj edhe dërvi shoqen, i cili ma mërmendja si ka kënu kërkur si kuraj, po flasë për gjeneratet dhe vjetra. Edhe ka disa kongë që jënë me dëvërtet me hynë histori, spjegojnë disa gjana shumë mirë. Cile për kongëve din për këtyne me folklor që këndohen, që ka këndu babit, që po thu këndohen ma smitë? Hajtë një refren, a mo burnisht me naknu, jo kështu me zonin e femra, burrau. Dhe Stambego? Ose nëjë, s'po di?
Destambegu është ma komerciale. Po, e kanë bo, e kanë bo. E kanë bo ma komerciale. Okej, hajde një ma populore, Besinoni. Dos të veku të kushë po qane, qane syzeza o të rjarane. Edhe, gëndirë. Edhe këtë një ka pas kongë dashnis, për në kongë të qysh ma përrethërreth. Ka pas kongë dashnis, ka pas shumë ma te për së tash. Shumë, edhe ati qëfar tekste. Këtë rrethërreth. O më jetë mira që del nga derë, ma e faqen veç një herë, ty së gjenë gjohë e mu më bënë nërë. Po që që farë që është më nërë? E ki mirë ti. Ty së gjenë gjohë e mu më bënë nërë. Jo s'kanë ditë për para. Me bënë nërë shko njërë, i një mënë me në të ushpijë nërë, a ma faqen nërë. Pse se ke bërë në hemë më vishë në tirë që një kongë me bërë përshamu? Si i e ma dhe kështu të aman, kështë dalë gru burnore. Pëse se ke bo e jullë? Po ka dole për jetë është e gotë, se kena planë që tash më i kryfet. Po pështë tash kodë që thojnë grotë, veshë është tash në tri tonin, sa jetë doku mirë, ku të më vjetë shkojnë e qikë. Po thua? Pa shanere, po anë tirë që të zikë shto. Erën tjetër. Tirë që të zikë shto, prisin e bardhë. Edhen që të ka ushtë kuqë, ato kuqë e zi e bardhë, shkonë perfekt. Hajë, hajë, kuku. Herë në ashtë bëjullë, ku të vjenë tirë që dhe flokë, bistek, edhe plisin, plisin në borë në dritë synit. A e gjeloze kështu yllë, këta shnjetën e normale kështu? Gjeloze për shamë. A gjelozën burin për shamull? Për shamull. Ta ngusë një qikë burin rrugës. Po, edhe unë a gjelozoj, duhet me gjelozu ka pak, qysh? Sa akin mos të shtu me? Atëherë... Sa akin mos të shtu me kështu gjelozën? Nuk jam shumë gjelozën e ponë, drejten. Ose nështë ajon pak? Pak i ja. Për nështë asë pranoj fort. A kone i kush që thot? E burri, ytë? A me gjeloz tja burri? Hajde me pas po që është burri me gjyks për jashtë ka pak. A që ka i kështë thonë? A i kështë thonë më lëvë pak se qysh? Nuk e gjelozoj shumë. Se a di qysh? Me pas po thash që ështëto? Me pas po që ështëto, jo bërë më kishë bo qefi që është burri jam. Që po doke që aqë mirë. Gjole? Po, nërmal. Hajde, të ndërprejva që ka këtë thonë? Ta ndërprejva, nuk gjelëzoj the, po ma ndi ndërhyrë në ndëshka. Ta lash në gjyës nukë. Po dhe nuk gjelëzoj. Hiq? Gjelëzoj pak, po me mos. Nuk më doket... Se ki të shprejnë, po, se ki kompleks. Nuk thiri në telefon vesh mi vetë ku është me kona është ka është të bërë. Po dhe thirë qa bon që shi edhe në fundan i ku je. A vëdhen i në rënë këtu? Jo, ku je vesh nëse më duhet mu për me shku mi taku ose t'i shka, po jo për me marrë raport se ku është me këndë është ka është të bo. Jemi shumë moti bashkë dhe tash është kryuaj besimi, i dim disa gjojna, s'kemi nevoj mu dëshmu gjdo herë, gjdo herë. Pra pje femën, a vëdhen në këthyn këtë rafshin? Po jo femën, po t'kalzova që unë dalë shpesh para pasqyres foli me vetën. Mi e në burin nuk gjelëzon. E në kënë pej këtu estrades? Pej estrades, a? A pëdhin, si këtore pejerë që po rejë vëlloh për ditë, për shohën nga njëherë, a ki dikon të nëjë, që si, që ja kështë futë vëksë për qemë njëherë? Me thonë drejten, nuk dija është gjelozi, po mëj me thonë që i lakmëj, ka plët që kënojnë shumë mirë, ka plët kolegët mija që në këtore te për të mira, edhe me të vërtet i lakmëj, po nuk i lakmëj me thonë, të mundona mja bo një të keqë ose di shka, ose po i lakmoj edhe mundona unë me bo di shka të mirë, nështë asja jo, ose pëse jo dhe ma shumë se di kusht tjetër. Lakmija është gjo mirë se të qënë për para. Ambisi është nosh, po. Shë normale. Po jo, mas të jemi dëmtu dikon. E unë mundona që ashtu me po. Kështu mu rejme në konë së të kara me pjestratës. Jo. Halë dit ashtë të jo. Ishë ono se bje mu rejme në konë se që shë ka dore madhe, se e madhe, kështu. Jo, bre, jam e likështë. Edhe pi zemrës edhe pi durve. Mirë, Julka, që ka presim të ashtë jemi të shku oferverës edhe që kemi për i të jenë? Në rafshin e muzikës? Në rafshin e muzikës kom disa kongë që jem të i përgatit. Edhe jem të përgatit një album me muzik live, muzik populore. Nështë ta bëj me një variant ndryshe, dhe më thonë, me një formacion orkestral tjetër. Dhe më ndej përgatitemi për sezonen e dosmave. Dosma? E kërë është e bujshme. E në gjeshne? Shumë. A përnë live a playback dosma? Shfarë. Ka herë shetë se dhe nga e të më i live. Qështë po një është një me, se jem po të fatalibësh në stratë, a kërë në live, a kërë në playback, a kërë banë, a kërë zbanë. A kërë në e farë ti mëndimin të në kështu? Rëth njerë dhe që kënojnë playback dhe kënojnë live. Cilë është mëndimit? Ti je këntarë që këndonë live, të mirë me vesh.
A din qysh është muzika është diçka që duhet më thonë direkt, më japë, emocioni duhet më japë direkt. Kur këndon playback, atëherë është ma shumë aktrim, edhe është një CD u shku që t'je ki knu dikur ma heret. Edhe nuk e jep qatë shpirtin që ti dënë më japë para publikut kur je direkt. Kështu që shky është dalimi vetëm, atëherë më varet kush qysh e preferon me këndu, ose sa është i gatë që me knu live, ajo ka të bëjë me kapacitetin edhe vokale dhe energji edhe gjithë qysh, po ka të bëjë edhe me përvoj. Jënë disa këngëtarë që nështa ju imponuat me knune për diskoteka playback, për arsy se qështor sistemi. Mirë, për nuk do me thonë që ata nuk din me këndu live. Nështa dështojnë një herë dy kur këndojnë live se s'kam përvoj. Mirë, për nuk menoj që ne këngëtarë që është i famshëm edhe që shuhet edhe për zotë mirë, për këngët mira që s'din me këndu. Ma nërmenja që mujnë në Se bashku, zban se bashku. A ban përshamull ti, sonte... Nështë ta ban brefajnë? Jo, loj zban. Zinja për njerë zban se... A pëdin, ke... Ja, zban, apet, nuk ban. Se zdi me knu. Se zdi me knu. Se zdi me knu. Se nuk di me knu. Sonte, kongën e fundit të juen me performu këtë në emisionin tonë, Kosovë Show. Telefona dojnë me nalë. Me performu? Po. Me këndu? Po do me mështi me knu... Po. Playbacka? Ma? Ta shumë me qatë ndjenin që shështë me atëru. Qatë ndjenin që shështë me atëru. Kom harru, po. Vish luj bust, ti e dim kam në tonë nësikurisht. Vish luj bust, nuk muj përshatë. Ane mëse luj, pra. Me knu kështu. Mëse luj heq. Okej. Mirë. A muj më dërkon a me po edhe videoklipin, për shambull. Po, të ta shumë videoklipin, pra. Edhe mune e shëshnëj këtu gjithashtu. Janimoj ka pak. Mirë, Ylka, falemderit që sonë të ishe pjesë e këtë emisioni. Ishte kënaqësi, mos më në harru adresën tonë dhe më në orë në Tirqi dhe Gjamadan. Kur ti ki nevoj dhe kur ti ki diçka me dhe grupë për publikën, besoj që kemi pas shpesh, se je punëtore. Pa tjetër, me shumë kënaqësi, është një diçka që na duhet më mburë, nuk duhet më i po asë si primitivizëm, asë kur gjo veshjen këmëtore. Absolut. Te ke fundit është, prej që atje kemi ardhë, prej që atje kemi ardhë, diri këtu, sot veshë me fustana, moderne. Do deshën krejt, po nuk ka nëjë par problemi. Veshjet skenike jenë ato, më falë. Veshjet skenike? Skena dalën prej për ditë shmërnis. A mëna pisho me në rrugë dhe veshjet skenike ka njerë? Po tash në rrugë. Në rrugë, në market. Qika të reja, djemë të ri, shohin një yllë, një këngëtar shka do në televizion edhe normalisht që kanë qef, ndrojnë mu do kështë ashtu edhe s'kanë ku mi vesh tjetër përvec se kur dalin me pini kafë ose në mramje. Du të mi kuptu njerëzit pak të më shumë. Dëgjeron, dëgjeron. Jo, filve, që keqë më. Jo, nuk është keqë, jo, nuk është keqë, sepse o trend europian, nuk pëthojmë na që jemi në primitivizm këtu. Le deshëm, o deshëm, o sa për mua, mos njërësja, krejt. Qa për bojullë? A shkojmë me klipin? Shkojmë. Të dashur shikues, ishte mysafiri parë për sonte, Ylka Kuqi, këngëtare mrekullueshme, një zonë e mrekullueshme që ne i urojmë shumë sukses edhe fat në karrierë dhe në familje. Ylka, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kënaqësi edhe për mua. Faleminderit. Fjallë veç që mi dhe e ku
Te këti emisioni personë dhe për të falendruar ata që na ndihmojnë çdo javë. Millennium Center është sponsori i kryesor i cili gjitet në rrugën Prishtinë-Shkup. E kalon frizojnë, kilometri 4, onë në djath, një qender bash muknoz. Ju të regohen fillim që kam qenë, dje, e shtune, hala, po më ndoko që aty jam të këty me fmi në pra të lodra dhe një ushqimi jashtë zakonë shumë. Millennium Center në Terezaj, vendi ideal për fëmijë tuaj dhe për neve të rriturve, se fëmija po lodhën na për t'ja fusim gjëmë të në vikendit. Falenderoj shumë Millennium Center që jenë në Kosovë. Shkojmë tek Bungu SHPK, fabrika e prodhimit të drurit, 100% pundore, në Gjilan, Bungu SHPK, për një muaj, porosia në shtepin tuaj. Kemi pijen zyrtare, Frutex, prodhim vendor nga Sohareka, kompania me modhe për shitin e pijeve në Kosovë, e cila ben një eksport të hatashëm jashtë vendit për në Evropë, një kanaqe në sekund e ka shitjen, pra ka pushtuar tregu në botës Golden Eagle dhe Relax pra Frutex nga Sohareka. Kolegji me madhë vendin tonë, Fama, institucion i arsimit lartë, universitar, në Prishtinë, Gjilan, Mitrovicë dhe në Prizren, me studimet bachelor dhe master, tani më maturan të dashur, rruga, drejt Famës, vetëm ka filluar se ju edhe 2 muaj keni mësim, dhe duheni të mendoni për studimet dhe jetën tuaj studentore. Fama është e vetëmja zgjidhja ideale për studimet të nivelit bachelor dhe nivelit master. Germantore, prodhim i dyerve gjermane, me përfaqësi në Kosovë, në kodrën e trimit dhe tek stacioni autobusëve si dhe dyer kundër zjarrit për shtëpitë e juaja. MS Finance, një autoritet financiar në Zvicër, e cila jep kredi me interes deri në 5.5%. MS Finance, pra kompani shqiptare në Zvicër. Fabrika mobile Bini, një fabrikë gjigande në Kosovë, në rrugën e Mitrovicës nga Prishtina, si dhe në Pej, dhe një salon ekskluziv të animon e Francë. Bini, dora e ardhë, bën mrekulli në shtëpitë juaja në mobile, kuzhina dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë me shtëpinë. Renault Center Muqiqi në Prishtinë, në daljet të Prishtinës faktikisht, salloni autorizuar për Renault, makinën e prish, tonën, e lënë mundreqë dhe merë një të Muqiqi dhe sa të bëjë të juaja gati. Princesha Palas, një vend ideal për ata që dojnë muzikën live, në babusht muhaqerve, nga ora 9 dhe në mëngjes, çdo ditë me yjet e estradës tonë shqiptare. Restorant në Zvicër, Villa Miami, cila ben organizimin e dasma dhe ahengjeve të juja familjarë, vendi me mirë që ju të beni dasëm në Zvicër, po dasëm të aman shqiptare. Për duke ndime, si zakonisht, Lord Lamberti, si dhe kokën kënej lartë, Riza, një djalosh profesionist, i cili ben mrekulli me gërsherë dhe me grimë. Riza, falim dhe i shumë. Mos harrojmë edhe Muçaj Solar, një kompani e cila bën vendosjen e solarëve, nuk ki nevojë për kec. E ki solarin e Muçës Nalë dhe kecit i thu, miru pafshim në Kosovën tonë të dashur. Shkojmë me mysafirin e radhës. A u lodhët ju, një do atë rëkitje për juve. Faleminderit. Pas ylkes, këtu e kemi një reper shqiptar, i cili na vjen nga Shqipëria, një djalosh simpatik, të jetë simpatik, kërë pava parë në brabaskin i mua e lakmi, abudin, me thonë drejten, ka miliona klikime në këngët e ti, dhe aje është Sergio. Sergio! Si e kalu? Mirë se jemi. Si e më vla? Mirë se jemi. Falem dhejtë shumë. Me qatë dhe me të qaras? Me qka dushti, vetëm du të shpredi qka që unë si jam reper. Me ne... E qa jeti me zemë? Unë jam këngëtar, unë e bëjë muzikë. Repista të bëjnë recitim. A nuk i nojzi? Jo. Ajde, mirë se i gjej. Po këngëtar, pra po, ama... Ma dënë zemra mu ngus me këta të Shqipërisë me pak energji, Sergio? Kullin Nikull, ja. Ha? Pa qënë? Super. O, zemrën të alë. Edhe unë të atë. E pse boni nervoz ju që mësafir që nga vini nga Shqipëria me njëherë? Nuk dhja ki po jam e kalu me një gos që ishte këtu që u be pak sa nervoz. E përshëndesmi dhe jurojmë vikend mirë dhe mësafirës nga java kaluar. Mirë se erë dhe gëzuar. Gëzuar, mirë se u gjej. Hela parën këso u shohu. Hela parën. Si po ndihesh? Shtë jo kështu. Në qje për regjie nëse ka mundësi, do një batanije për të ngërur pak. Jo, super që ka i rehatë shumë. Marshala. Të regom kështu, i kemi po karrierën e juaj në distancë.
Kur të kemi tuar mësafirë dhe keni pranuar me ardhë, tu kemi përcjell një karrierë interesante. Keni miliona, miliona, miliona klikime. Pse jeni ende i panjohur shumë? Çka do të thosh? Do të them se keni shumë miliona klikime, dhe nuk keni shumë në shtypin rozë, në portalet ditore, po më intereson, pse? 50 milion me një kongë, 50 milion janë shumë. Dhe më thonë që ta ka lakmi çdo këngëtar shqiptar. Po shtypi nuk të ndjek fort. Pse? A nuk bën skandale ti apo? Jo, nuk ka lidhje me skandalet. Se zakonisht një pjesë e këngëtarëve pak improvizojnë disa. Se s'bon një art, don se s'bon marketing edhe kjo është pjesa e medias. Qysh për zvoglja nisa muzikës edhe nuk e se ishim fokusum shumë ke pjesa e medias të ditëshim se s'bon televizor, po ishim ke pjesa hajde bëjmë këngët. Bravo. Vetëm kaq. Pastaj nisi nga eksperjenca, duhet me pa dhe median, duhet me qenë afër dhe me median, me qenë supporti më i madh, me qenë marketingu i këngës kur të promovohet një këngë ditë që ditën e parë ta ketë suksesin. Aty shfaqet suksesi një këngë që ditën e parë. Mirë. Kë ke ndjekës më shumë ti? Femrat apo mashkujt? Kush të ndëgjon më shumë? Kush të ndjek më shumë? Kush frymëzohem unë? Jo, kush të ndjek ti më shumë? Publiku yt më shumë është femra apo mashkuj? Realisht dhe shumë sinqerisht normal që femra. Ti je pesperiki. Fjore pesperiki, zonë. Edhe meshkujt diskutojnë. Meshkujt? Po. Dëgjojnë, se sigurisht nuk ndjekin meshkujt. Normal, një pjesë mund të ndjek, po. Unë jam mundu gjithmonë që muzika ime të jetë frymëzime dhe jam nxitje për negativitet. Dhe kjo do të thotë që muzika ime nuk ka të caktuar gjini. Muzika ime dëgjohet dhe në moshës prej zvogli dhe moshës prej... Mesme dhe madhe. Mesme dhe madhe. Mirë, të regona kështu, Sergio, i dashuruar? Për momentin... Mos gënje? Jo, për momentin jo. Kam qenë i dashurun, po mirë po ka kalu... Pse po t'i kështë shikimi kërë po më shikon kështu? Dhe thua jo, dhe s'me shikon sy. Qenë këtë dashurun? Jo, për zotën jo. Bebe edhe herë, bebe. Bebe edhe herë. Jo, zotën e madhë nuk e zi do t'be dy herë për shaka. Për t'i laraste? Për shaka, jo. A të që ke dashurun, pra? Po ti? Po, i lumë tërë. Allah të bëmë. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Sergio. A je simpatik, që fa më ndimi ki? A je i bukur? Falemderit zotit. Falemderit zotit për qka kryone i, për qka na falë. Dhe gjithmonë duhe na me falenderu. Gjithmonë duhe me falenderu. Kaqë. Qka më ndëndoj për vetën? Më pytit ashtë direkt. Qka më ndëndoj për vetën? As pak qdo ditë e mundoj vetën që ma shumë me sprovu vetën deri ku arri, deri kjo më bona jo mu që vazhdoj. Sprovimi ditë për ditë në fushën e artit. Sepse arti nuk është vetëm qef. Arti është shumë mundim. Pjesa e mbrapë me artit është mundimi shumë i madhë. Shtër mundim. Pa gjumësia deri në kulm. Edhe publiku nga jashtë e shef si gjotë bugur, ama nga mbrapë është shumë mundimi madhë. Edhe realisht, në çdo projektimin, unë jam mundu dhe faleminderit zotit, ekonomia ime ka qenë shumë mirë. Për çdo projektimin jam mundu që çdo detaj t'i dedikojmë vetë unë, dhe çdo gjë çka shef ke pjesa ime e artit është mendimi imi. Për çdo lloj gjë çka bëhet pjesë ke muzika ime, jam vetëm unë. Vetëm ti? Po. Askush tjetër? Askush tjetër. A ke menaxher, producent? Producent, po. Menaxher? Edhe menaxher, diskutohet edhe avokatët dhe gjitha këto. Po punën tonë e bën veti? Një artist duhet tjetë i plot nga çdo lloj ane. Duk është i sinqert për zotin, mësë më ta po rafsht. Sinqerisht për flasë. Po duk është i sinqert, a vëdinë se jo, një pjesë flasin, po nuk duk është i sinqert. A mo ti duk është i sinqert? Sinqerisht për artë po flasë. Po, për artë, mirë. Për ajtë sa di flasë. A një Kosovën, tash, kështu? Unë faktikisht originën e nonës time kam prej Kosovë. Qenë ke një pëjvili më rëti djallë? Ma jep shtaken, se nipat, ne në Kosovë i rrafim ka pak, se janë nipa, janë të mirë. Ka një shtaken, jaf. Në omen nga Kosova, regioni? IPS. IPS, në omen për jone. IPS, më pak. Bravo. I pas kanë gja, atëherë dajver pra.
Ose tezeve në pejë. Jo, realisht është. I pas kanë gjatë tezeve, dikon po. Se peja i ka vajzat e bukura. Ja, nanës edhe babës i kam gjetë të dyve. Mirë po. Babës më shumë. Po babën nga e kemur? Nga Shqipnia, nga Durrësi. Nga cili? Durrësi. Durrësak. Durrësak. Nuk mund të jetë më të bukur se pejant, s'besoj. Me gjithë respektin për Durrësin. Dyja të bukura. Rrotën e kuqe aty. Dyja. Dyja të shaj. Mirë. Nga e frymëzuar me këndu? Realisht që shpresë vogël dhe shkolla ime ka qenë atill që të drejtonte me një rrugë që nuk ishte kulturë shqiptare, ama ishte kulturë huaj. Që shpresë vogël shkolla ime ushtronte studimet në gjuhën angleze. Shkolla turke ka pas qenë, edhe shkolla më ka drejtuar që të ndjek kulturën amerikane. Që shpresë vogël. Edhe nga ata të huajt jam frymëzuar dhe nga ata jam përcjell. Ato më kanë, askush nuk lind i ditur, askush nuk lind këngëtar. Stralla janë ato dhe jo shumë vërteta, por artisti... Italent lind me talent. Lind, po jo 100%. Artisti duhet praktikohet, deri sa arrin një stat që unë kaq ditë këndoj. Sa vjetë që i mërë burë? 22. I ka mendimet e mira, pajtoni, i ka mendimet, fjallë të aman, ha? Bravo, këmë pëlqen. Këmë pëlqen, bravo. I ka një pyetje me qëllim. Sa njef Kosovën? Dollat e... Do këthena prapë, sa njef Kosovën? Kosovën shumë nuk e njo, ama di që këtu ka shumë vlerësim, këtu ka shumë respekt, dhe kjo me interesan shumë. Dhe i e knaqen me këtë? Jam shumë i knaqen, ku doj që shkojnë Kosovë, respekti është maksimum dhe vlerësimi është shumë i madhë. Bravo, falendejt që po e tu. Falendejt që po e tu. Tregonat është... Cili këngëtarë të pëlqen nga Shqipëria? Mashkull. Dhe ka ke pas si simbol? Ka shumë. Ne, nuk duam është. Ka shumë artistë shqiptarë që janë shumë talentum. Është të vërtet? Talentum, ama këtu kene profesionalizmi mungon pak. Ama do vi se zbon. Mashkull për thurë. Se di, ka shumë. Mashkull? Ka shumë. Zdu të cek e mëra, po ma ka shumë. Mashkull? Ovela Gace? Sa ka? Kë e dio? Aurela Gacë është nga ikonat shqiptare. A e donë? A te e pëndoj kështu të pëlqenë? Po, e vërësoj shumë është artiste shumë e marë. E duam shumë Aurela Gacë. Të gjithë. Kështu probleme në stradë me dike s'ke pasër të dy? Aspak. Aspak. Kur? Unë thjeshtë për cilë artë dhe si shta thashe dhe shparë muzika ime. Unë mundohem për muzikën ti me tjetë frimzim për... Për të tjerët? Për atë kush ma dëgjëndë. A i të në base ku drejtohet, nga frimzimi që unë i ka. Ke këndu dhe anglisht? Po, dhe anglisht. Këndon realisht dhe anglisht. Pse për shambur? Ke tentu me shpërthy të regun dhe këndor? Jo, aspak. Thjesht, gjdo kush, si gjdo artist që të regun europian, nuk e kundërshton. Po, e kanë gjithë synim, ama unë që shprez vogli kështu, e kam për cjell, si që ta thash edhe prej shkollës që më ka drejtu në kulturën e huj, dhe kështu e për cjell qa muzikën në gjuhën angleze, ama edhe këngë Shqipë kemi po. Po, sigurisht. Ajer, ti e zemër është e fundit, ashti panterën. Unë të thash në pëllim që këngët e ju e në hite, të thash me shumë qef. Për zotin po, të thash me shumë qef, sepse është mirë kur... Edhe ti vetë i këtë gjuhë. Absolut, i kam dëgju këngë, për ty s'këm njoftë, me të thonë drejten. E di, shumë... Për zotin po. Ka shumë artistat botës që... Po, e dëgjën këngën, e kin Ama e ke ditë që është shqiptarë, po? E ke ditë që është shqiptarë. Absolut, edhe i mdi mirë. Pyetja ishte... Po, këndon edhe këngë Shqipë, edhe ishte tek milionat, ke shumë miliona. Ushtë interesant. Ushtë shumë interesant. Për mu ka qenë shumë rast i mirë, jam që ditë për së miri. A përdin, 50 milion dhe mos më konë shumë në tregun kështu me vlunë për media. Gjua angleze e për cjell këngën ku do. Ke kush do që din anglisht. Edhe kënga imi Without You është kënga një nga më të sukseshme që ka rreth 50 milion klikime. Edhe unë kam pas mesaje ku do në përbot. Sidomos Bulgaria, Rumund, Turqit, ama dhe ku do tjetër në përbot. Kjo këngë është gjua, jo vetëm nga Shqiptarë. A në gjam pak si Turk ti? Nga sytë? Jo, në shkollë turke kam studiu 8 vjetë. Po nuk në gjanë, zjeta. Asë nuk dëmë në gjanë. Besoj që nuk dëmë në gjanë. Ata të njëtë si ne janë Shqiparë. Me cilin reprekshe po një duhet nga Shqipëria? Vashdojnë të të në pysështë që të cek e emra.
Se di, kisha vequ... Ka i ta koqin? Jo, realisht kisha vequ Viktorin. Viktorin? Unikatil. Ah! E kam në gjithë. E pejnë në Shqiptarë, nga Kosova. Ata i kisha vequ shumë, a i është shumë e vequ. Do e kështë e bëjë kongë me ta? Pse jo, si dihet. Ha? Si dihet, pse jo. Kishë janë shumë e madhe. Po thu? A i bëjmë thirje nga këtu, Viktorin? Viktorin! Kur të vishë në verë, një kongë me mua e bënë. Mirë, Tallava, dim në këndu. Jo. Hiç? Jo. Pse? Shiko pak, të ndu shka për Tallavan. Tallava është rrymë shumë komerciale që gjdo kush e pëlqen dhe gjdo kush kërcen me te. Ti, a kërcen me ritme Tallavas? Artisti gjdo loj muzike e ndjen. Në qofë se është artist. E këtë fjallën për Mirosh Kaposhin? Apo? Nuk e një. A, Mirosh Kaposhi e artisti aktor. Mirosh Kaposhi, të zemër, shiko. Ta se pëthoje për këngëtar. Mirosh Kaposhi është artisti i madhë për Shqipni, aktor. Êshtë të vërtet. E allaj është, e ke, te zaki, thojmë ne. Se allaj është me pjallën nga Kosova këtu. Mirë. Ku e kishim pytin, se aroma? Pytja ishte te ke koha në dursi, po mërë tani në këtë fosë që jemi afer pranverës. Super, gjdo më gjese pi kafën time në break data dhe me koha në djelë. Mirë, relax. Ska ma relax. Pytja ishte tek muzika. Në thuj. Tek Tallavaja. Tallavaja. Se ta në ndërprejme. Faktikisht, unë nuk është jam përzime Tallavan, ama atërime kam për cilë si diçka komerciale ke njerëzit. Moderne. E kam përzime modernen, edhe kështu ka qenë fazat e parë që ti t'kapësh pak masën, sepse këtu në Shqiprike ne, kur ti bën muzikën që ti donë vetë, nuk mund është me përcjel direkt publikut. Sta fut kusht të lem? Duesh në fillim me bë, qka duna ta? Pastaj t'u i... Pastaj bë, qka duesh ti? Pastaj t'u i marë. Në më thonë ti me Tallavan një vit kuqe. Si shto thash, Tallavan nuk e kultivoj fare. Nuk ma the, për e rëtë parë tash ma the. Që ke problem me thonin? Jo, fare. Do me prej? Jo, jo. Do me? E ke anë, anë? I përgatitur jam. A, mirë. Së diskutohet, gjithë dhe herë jam i përgatitur. Për qka? Për qëto lëgjojmë për gjithësi. Edhe mundësisht një orë për pare, jo një orë me vënesë. 10 pompa? Mundë është bipo? 10 pompa? Po. A the jam i për shdo qaj përgatit? 10 pompa, urno. Mundë është? Hajde, se më. I bëjmë? Pit. Put e këtu. Oke. Si do kështu, apo kështu? Si dushti. Vecëm si dushti. Djetë i do? Djetë. Si do, me një dorë, apo... Me një gishtë, kështu, me dy gishtë. Që që? Një. Një. Dë. Dë. Tre. Tre. Katër. Katër. Pes. Pes. Jepi! Gjasht. Gjasht. Shtot. Shtika, legrë. Kjejtë! Ta në Shqipëri i thojnë 7-11. Ta shtimi gati për... Ta i thojnë 7-11. Jo, realisht isha duke i nëmru vetë, pa vërësit se ti si nëmruve, ta shtimi gati vetëm për Allegro. Pumpan... Ulemi. Oooo, Allegro dhe nabesh. Bravo. Apo pumpan nëmruve, kur i bjen lartë, po është lartë. Aja është pumpë? Jo, nga një nëmruve dhe unë. Si nëmruve ti dysh? Dopjo, a është nëmruve të pumpa. Një poni që kanë shpik pompën që të nëmrojnë. Shtati ke po, mështu jam e i gasin për gjithë dëgjonë. Shtati. Munda bësh spërkat jenë që i thoni jurë Shqipëria të spakën, si është i thoni ju asaj. Nuk mundesh, ha? Jo. Po ti? Ha? Po ti a mundesh? Po. Me duar, kështu. Mirë, me qenë se jetën në Durrës, tërgona si vinë kosovarët në Durrës apje. Ishe, sigurisht. Jo, ne shqiptarë të Kosovës. Si shto thash edhe nonën time, kam prej origjinë këte edhe shumë, shumë miqë. Kërë është sezonë, a ne i vinë, në takojnë, në përshëndesin. Si vim në atje, tregona pak, si vim në atje. Shumë mirë, shumë mirë. Do mate, shalqik, shtu, specat tonë. Jo, jo. Shumë mirë, shumë mirë. Unë ka bëhme vetë në plajsh buka aty e prejtë, do mate në të rrakë, në katra, krypen, vegetën të rrakë, salam, pak, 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 pak. Edhe normal da ne vjena i me gomorën, erdi fiku, atin të të mërë, u buk jam eti, atin erdi fiku. Allo është në Durrës ti aty? Ja. Se nga mjetë, më thënë atërë. Mirë nuk është... Se nuk lo është Durrës ti, a i tonë Durrës? Po, në Durrës. Po ku lo është ti shkojnë më lo në Lezhë, në banjo? Jo, në jugë.
Njëngë. Si Slana në dorë, që sa si lapra? Që sa? Durësi nuk i bjen jugë. Jugë po themë Saranda, Himara. Po mi, po t'ja lash në herë në durë, së vla. Jo, vëllaj. Po t'i lash? Val. Po ku jenë shpitale, ku lahat? Sa vite ke ti që slash në durës? Val. Sa vite ke ti që slash në bregdetin e durës? Unë e lana në durë zdo vit. Zdo vit? Zdo vit, po. Seriozisht e ke? Po. Se besoj. Ti s'besoj pas, je jë besimtara, besha? Ti, ku lahat, a lahat në durës në herdi? Po t'ja ki shpi në durës? Po banjën ku ki në lejsh? Banjën, kështu. Ku lahat? E kështë fjallën për banjën apo për detin? Për banjën, bra, për banjën. Pas me ndo, shqiptoj durësit, shkoj mu lanë në lejsh, dilën, atë në që njësët me taksi. Po shkoj po lanë në lejsh, në pukë. La atje, po, zoti malë. Se mërëse që je kështu mërëse? Laju zemën ndurë se s'ka lidhe me ranijen, atë gomonë në vogën. La është pak më ndejë. Jo, zakonisht, ta shuaj bëjmë mirë, marim një varkë tonën edhe ikim largë. E, ta është apeshet si genjen. Dhe, ta është ta slana, ta është lalëherë. Rallëherë. Sepse unë shumë shpesh nuk e kam kohën me ulan detë. Se? Gjithkohës duhe me mundu... Qa ki aty? Aspak. E kam obligim, duhet të qikoj kështu nga prapa. Ku pe kryu në zemën? Ku të kryuat? Jo, s'mu kryu në të hiqë, thjesht... Ku e kisë gishtin? Thjesht po e mbaja dorën kështu. A ma kryuje se, pava! Ha? Kryuje zemër, kryuje! Kryuje se po të kryova unë, nes të kryuhet mo! Sergio Haleti, ngëm zemër. Atëhere, do në këndosh pak kështu, e quem ne thotë. Ju muzikante qua një thotë, kështu, pa ritem, pa muzikë, të duham bio të në gjemë zoni, kështu. Do të këndoj kënë në time? Normalisht, zdo këndëtarë duhet kështu me vebru, fillimisht. Këndoj ajer. Këndoj ajer e këndë gjuhë, këndë ajer? Po. S'kam nevojën për ajer. Mjefton të maru nga fryma jote. S'kam nevojën për ajer. Pak nga ti do më mjefton te. Sergio! Shtu nga fundi që është. Dije zëmër vetëm ty të du. Vetëm ty të du. Yeah! Me kërkan unë zemër, s'ka me të ndru, s'ka me të ndru. Ju sërfërni. Bravo! Sergio, duke të përgëzuar për karirën e juaj, si idealjeri, qëniri, dhe vazhdoj gjatë, sigurisht. Kokën lartë, kranarë. Po pan të ranë, gjenë gjurë. Kokën lartë, ha? Cikot se por si pan të ranë. A, po, këm të gjurë, pra? Hajde, vazhdoj pak. Jo, këte se këndojëm. Kush e këndon, pra? Këte e këndon Mandi. Mondi? O, sa bukër. A shkriptari mërkëdushëm. Ajo është super i talentum. Super i talentum dhe pëmdu këtë është ka nga... Dhe i tash ka qenë numër një prej shqiptarëve me kritikime, me 250 milion, nëse nuk avoj. Po tani ka nga Erës Bëmbon prej qike e ka kalu. Po vazhdon të jetë ajo kongë. End the hit. Shta thash pjesa komerciale që populli këtu këne e donë shumë. Edhe... Shte se pa një duet me Mondi, një përshamu? E kam bobre? E ki bo? Po, Pantera. Po të pra, a më referinë me këndove të Mondit, po edhe një. Edhe një. Pjesën time të Panteres? Jo, edhe një duhet të bani bashkë. Jas, një ka lezet. Varë për çka? Panterën e kemi bo dhe remake me Bulgar. Galena është një nga artistet më in atje. Edhe e ka kërku që Panterën të bojë e në gjonë e vetë dhe unë të apërcijel në gjonë e ngleze. Cili është mesajë juaj për ata që dëgjojnë ty, për fundë? I vetëmi mesaj për gjithë fansat e mi është që nga unë, nga muzika ime, vetëm të kryojnë frimzim edhe jo mendime negative. Bravo. E vetëme e gjë që kërkoj. Dhe do mundohem gjithmonë që muzikën time të apërcjel për frimzim. Pra si gjë tjetër. Të lumë. A i ndrojmë orat? Ndrojmë? Kështu? Ti ke më të mirë se timën. Vërtet? Nuk e ndrojmë, bratere. I dashur Sergio, jemi krejtësisht në fund të këti emisioni. Po e thamë publikisht se je djalë shumë i sinqertë, të urojmë shumë fatë në karjerë. Edhe unë të isha. Faleminderit dhe nga ti kemi një kërkesë. Nga këndosh një këngë tu. Pa tjetër. Sigurt?
Pa tjetër. Të dashur shikuesit tonë të emisionit Kosovë Show, ju lem me Sergjën, unë po shikoj nga andej. Faleminderit shumë, ishte knaqësi. Faleminderit. Si kur jam me ty, dërgoj lutje lart
ty së kthe. Kur jam me ty, dërgoj lutje lartë në qelë. Po nuk vin aty, dhe sa herë kujtime gjej. Vetën ne gënjej, ju ne gënjej. Dhe u shogën në mëngjes. Si kur jam me ty, dërgoj lutje lartë në qelë. Jemi këtyne pjesën e tretë person të me mysafir. Gota është e gatshme, po e hapi një energji tjetër. Kemi një mysafir interesant. Na vjen nga Gjermania, son të këtë kemi diasporën këtu. Ja, ha, zarmën diasporë. Edhe po atë për nëjë benit ashtë verës, mirë. Ishtë sportist, është marrë me poksë, është marrë me aktrim, dhe tani i ka hy politikës, direkt nga Gjermania na vjen Granit Sala. Hajde Granit, mirë se erdhe, bokser. Kur më thanë bokser Granit, kështu është 2 metra bon shkull, kështu thanë Graniti. Granit, a je mërë burë? A je mirë. A mujte? Për mua që kja është ka është, vëqë këthemi krena ka... Pa krej shqiptartë. Që për krej shqiptartë. Granit, prit, prit në kam, me nësë vjegu pak. Shka të me thonë kjo? Këtu kom lujt një film të ratime letra, është Shqipë dhe Gjermanisht. Unë jom shpal aktor maj mirë në Francë, në best aktor. Në Graniti, aktor e maj mirë në Francë. Edhe që të ratë, thadhan? Po, thanë që në Kosovë. Bravo, që është kam pritë mandin këtu në Kosovë, best aktor? Aktor e maj mirë. Po. Shka lujtë? Qëfa filmi? Unë e kom pas një rol të rëfëgjatëve. Po? E kom pas përvojnë, si jom shku atje në mërgim tjere. Do më thonë, ju ki pasë në mrena? Po, me njëherë ja kom filmu filmu. Me kujdes, ha? Me kujdes? Mirë. Allah, kështë ki pru farë servisi, atin në shqiptarë, kema rakë. Granit, ullu se unë të arrujë që te kema mura petë. Për jetë më në burë, për të në është tu? Granit, a mujte? Kom thanë bokser, të ashtë harima, 2 metra. Që më këtash bokser ti, atin më keshke. A mos ka lidi se boksi nuk e ka me të madhë, me foqie ka. Po, edhe me zemër. Edhe me zemër? Për Gjermanije në Kosovë show. Për të në gjika mjekër mirë, mëse heqë. Për thash më janë shumë maj mirë vete se më manë shumë dikush. A ma interesant, sa i morë me sport, Granit? 16 vite. Me boks, profesionist. Profesionalizm jo marë vishë 4 vite. Po. Kam qenë, fillim kam qenë amatër. Tonë jëmë largu për boksit. Jëmë bo menedjeri maj rive dhe promotori në Evropë. Prapë me boks? Prapë me boks. Mi parë Don Kingu në Evropë? Don Kingu në Evropë, po, kështu m Edhe mjekërën në ekipasë qaj? Po, viqaj për flok për kështu. Flok, ani, ti qaj, s'ko lidhje, flok ti qojmë na. Edhe, tani, mas një kohë, jëmë rikëthuj prapë në boksë. A të karena kështë fartë, kështu të pregëm dhej? Po, po. Të ka në rej, pësu, kështu ka pas rase, kështu ka në rej? Po, po, ka pas, edhe si rase. Brutal, që të dojnë në Gjermanë. E, kum kuptu ma vonë, se kum se më ka rej, se aty se kum dalu shumë fort. Tu ka bo ato zojt, a vishin? Hejt kup si së logik. Kështu të një jëmë largu apet prej boksit. E ti në kuna kërrej fort kështu? A të duesh me vetë këndështarin. Kështu, po. A shko këna e me njëse në qitorë kema ku të rejmi kështu, kema rak, mëre me boksa dikur me ndirë një hun. A të shko këma në dikur një hun me ndirë, se të... Në boks nuk ki ku ashtu me menu. Ski ku se... Malon. Po e vendohë se me vendu, me qka mi ahi, ka përfundu gjithë shka. Po më do këtë kemi po shpesh në shëqërimi në Iseferin. Po. A po? A ki shok? Na, gjithë shqiptarët jemi shok atje në sport, dhe me nërinë e kom një respekt veçan për nërinë, së është shumë patriot. E përshëndesmi në Iseferin, boksierin, më të mirë për momentin shqiptarë, jaha zemën që e ka si Luan.
Edhe ai është një sportist shumë i mirë, kemi shumë talenta shqiptar aty. Çka thënë Armenia? Garnet, unë jam për bokser për shembull. Ja. Se më thësh më ju? Thoj. Çore. Thoni ju, po provu, po të thoj më, po ti do ti Garnet. Nuk të kisha thënë më përvu, e ke përvu herën në fund me Nurin. Rreha. Nosht, rreha në herë aty pastë. Në kokrykje. Po, boksi është një sport që po nuk e bune me zemër. Kot. Kot e ki. Edhe e le boksin. E lash boksin. Mirë, tash po më ndërësa mu je morë me aktrim, me sport. Edhe tash i him politik. A je për në veti? Jo, tash nuk ju më him politik. Je hi ma moti, po tash i him koqa fort. Pak ma fjell tash. Vërtet është, unë e komponu gjatë karjes time si bokser, e komponu shumë për imazhin e shqiptarve. Jo mundu sa ma mirë me prezentu. Kom kontribu edhe si aktor që ta prezentoj edhe imazhin e shqiptarve sa ma mirë atje jashtë. Kurse tash kom fillu edhe në politik që t'i ndihmoj këtij vendit. Pse për djalë, ton këtë djalë me i në politik, pse? Që t'kontriboj ma shumë për vendin tim. A e donë këtë vend nga në? Shumë. Shumë e du. Unë jom që 21 vite atje jashtë. Po, në vërtit jom që 21 vite atje, po me zemër jom... Këtu. Këtu. Edhe ke vendosë me hynë në politikë. Po, ta shumë me aty një emblem të AK-s, dhe më thonë një antar i aliancës për Armeninë e Kosovës në Gjermani. Po, jom me... Cili është funksioni jytë në Gjermani? Ne kemi një degë atje në Republikën e Esenit, ku e kemi një kryetar atje. Po, unë do të këthejmë këtu në Kosovë, që të kontriboj këtu. Ati kemi shumë njerës që punojnë për të mirë në këti vendit. Po, ata kanë vendosë që unë të kandidoj si deputet për me qenë zeri diasporës këtu. Do të thotë ti kemi qenë në listën e deputetve të aliancës për Armeninë e Kosovës? Po, dhe të gjemë edhe zeri pak edhe i diasporës. I diasporës. Mi, që ka mungon diasporës në këtë rast? Në që se do më bo zoni diasporës? Vërtit, diasporës i mungon asgjë financiarisht. Ata bile jonë të knoqen se kontribuin këtu. Por, jonë do pengesa që qeveria pëngon shumë atë atje. Qeveria jonë? Qeveria jonë. Se? Po, fillojmë të kufinim. Mas parti nuk ka regullë që ata të vinë ma shpejt se edhin edhe ti se vizitonë ata me malë vinë këtu, për me pa vendin e vetë. Bojnë 1000 kilometra, kalojmë kufi, 10 kufi deri në Kosovë. Pikrish ku të vinë këtu, kondales dhe pengesë. Këtë kufi një shqiptarëve? Po, si edhe në si vinë për Shqipërisë në Kosovë, ose ka sërbë, kështu se ka pengesë të madhe, fillojnë të pengesët e makinavë, kështu se... Po e zomë, je deputet. Po. Cili është hapje parë që kemi morë në kuvendin e Kosovës? Unë e kom një dëshirë, unë e kom një plan, që ku të vi këtu në përvesit, thashtë se jam zëri diasporës, që do t'jem Do të akome edhe një faqe ti me komunën diaspora me më shkru për hallët e veta, që une të bëhem zërin në konvenë Kosovës. Por do jem edhe për ekonomisë, une kom edhe bizniset e mija. Cka do të bëjsh konkretisht për diasporën si të hysh deputet në konvenë Kosovës? Për diasporën nuk mundesh në thash, visë që në këto pengesat, asë gjo tjetër, diaspora vjen këto për me pëshu, nuk kërkon asë gjo tjetër, vetëm e vetëm kufirin që ta kënë t'hapon. Kështu në komunë, dokumentacionin ma shpejt, ma ka dalë këtu procedurat... Po, edhe në shpengis pak, po... A taksen, kufi, që e paguni, këtë vini, sigurimin e kjerit, këtë gjona, të me hita jo? Vërtit është vetëm po, edhe pra të kontribuajnë, përshkak po, se aj budget nuk shkon vërtit për Kosovën, po shkojnë në durë të qeveritarve, edhe që shkon të vërtit në budget Kosovës, nuk ishte problem edhe t'ja bon dy fish mërgjimtarit, që ne e dim se ata kanë kontribuar para lufte, gjatë lufte dhe mas lufte, por arsyeja është që pengesa, pasi ata bojnë 1000 km marrë këtu, edhe pikrish në vend vetin kanë pengesa. A dhe me him politik me bo para për veti, a me bo para për popullin? A ki para mas para për veti? A jetoj mirë? Po, jetoj mirë, i kom kushtet e mira. I edhe biznesmen, nëse s'ka bëj. Po, i kom ati edhe biznesin tem. A do të boj pare këtu, na jo, Gjeni të bindun se unë takoj shumë ergjimta që dojnë këtu të vinë dhe të kontribojnë në Kosovë. Të investojnë? Të investojnë. Por kanë shumë pengesa. Unë kam bashkëpunim me atje edhe me shumë biznesmena shqiptarë, që ullim, folim dhe si të bojnë mas mirëtje. Po prapë se prapë fillojnë pengesat. Fillojnë pengesat në komunë, fillojnë në qeveri. Nësa ajdo me investu 1 milion euro në Kosovë, ajdo duhet me pramenu se duhet me bru 3 milion euro me veti, pra me investu 1 milion që ta ketë Se po të ka këtu kësi formët që të dëzhvatina?
Po Kosova nuk është sigur, nuk është Kini. Je sigurt? Që më kuptu? A je sigurt, Galen? Po, po, kam fakte. S'ka në gjykat. Ma ka thonë një gjerman, tha pse s'po shkon në gjykat, masi ki fakti se ishim vet atje, thash po nëse akuzon gjykatësin për diçka, edhe ai ku më akuzu vet veten, çfarë të merr mendja, çfarë do të ndodhte? Çfarë do të marrni? A kim më u zgjidh dhe më të detektivani? Nëse do të ke zgjedhje të mirë fjellëta. Mirë fjellëta, besoj po. Po thua, po. Ku kemi posë votu së tu ma shumë, këtu anë diasporë? Vërtej, diasporës në kemi mundësot asë me votu. Se? Për shkak se nëse do të ketë zgjedhje atje, do të ketë shumë ndryshim mrena për mrena këtu në Kosovë. Për se ata në votojnë në mënyrë... Elektronike? Elektronike. Votojnë ata që dëshirojnë, pa presion dikujna. Dalin votojnë qoftë në okja ato tjera. Ne e dim këtu në Kosovë edhe si shkohet zgjedhjet, ato pikrisht edhe aty do të kontriboj që mos ndodhë më ajo, që ti thot një shef ose një pronar i një firmes, po do shte të vazhdojsh punën këtu, do shte epsh votën mua. Vërtit, ti e pa ti votës të ka fru një vend pune, por votë është e bekume dhe nuk bënd që ti ta kesh përdorsh. Kesh përdorsh. Unë e kom taku njerës që më kanë thonë vetë për ty granit ta kështë me, po jom duke punuen x firmë dhe ata kërkojnë përveç, jo veç meje që t'jepin. Sa pëntorë e kikërë? Unë e për momentin kom 27 pëntorë atje. Bani vla 5.000 pëntorë e në deputet. Nuk është problem ke punë. Pak ju në të e keqë përdorë këtë, se nuk është Kosova e fabrikë. Nëse aji ka 5.000 pëntorë dhe hafë firmë, aji o ka hafë për veti, për biznisën e vetë. Normalisht. Edhe nuk bën me kështë përdorë... Pëntori. Pëntorin. Në këtë drejtim. Këtë drejtim. Mirë, cilë është mesazhi jytë për diasporën dhe për neve që jetojmë këtu? Unë e thras diasporën që të kontribuojnë ma shumë në këtë vend, do të ketë ndryshime, tani për tani është ka vjen një frymë e re, dhe që jeni të bindun që në atë moment kër ne të gjithëm do të kontribuojnë edhe për ta, që ta ka një siguri këtu, në biznisën e vetë. A je human të kështu? A banë mirë në kuptimin? Po bëllë mësë më bo keqë. Bëllë? Je human. Mjaftonë? Ja, mësë më bo keqë. Vishë mësë bo keqë, tjera të bojën vetë. Hishë mësë bo mirë? Hishë mësë bo, vishë keqë mësë bo. Po thua? Tjera të bojën vetë. E me hinë politikë, e mësë më bo keqë, a ka mundësi? Ka mundësi, nëse vishë ta respektojsh kushtetutin dhe ligjin, kur gjë tjetër. Mos kërka asë një gjë ma tjepër për një deputete ose një politikon, e vishë ta respektojnë kushtetutin. Gjithë shka shkon regullë. Ne vërtit e kemi një kushtetut mirë, jo ndo pengesa mrena, po ta respektojnë kushtetutin, ta lojnë drejtsinë në vend vetën. A do miron e he pishmon që përmerës me politikë? E ke lojnë sportin, aktrimin e dhe miron atje biznesin e mora këtu? Pishmon jo se po vi për me kontribu për vendin tim. Kjartë? Ski ato që ka me jera pishmon. Po thu që edhe resa shkon keq? Ski mu këtimo mrapa? Kosova është vendin im. Po dhe s'kot s'kom ku me shkuti. E me i tani dhe otro kitje. Granit, për fund, a donë me prunaj investitorën këtë vend, me investu këtu, e mësë me ne morë punëtorët, e që atje? Vërtet ka pas largime në drejtim, këtërim anajna më regimit, kom taku shumë adhëtar që kanë ardhë, se nuk kanë ditë asë pëse kanë ardhë, ose pëse ju në largu. Do të ketë levizjet lirë, që edhe këta të dalin, të tregojnë talentin një shvendit, por do t'i mundësojnë investorët që këtu të investojnë, mos të arrojmë se Kosova shumë e vogël, ka mundësi që jetë një Zvicër e Balkanit, ka mundësi që të zhvillohet shumë, por me një ndryshim politikë. Kush dhe të bëhanë për shtetë si pas teje? Kush duhet? Po. Ata se e dojnë drejtsinë. Kush në ata? Unë vërtet kom qenë edhe një livizë tjetër para se me hinë Aleancë, por e kom taku në zotri Haradinën personalisht, shumë herë, dhe ajme ka binë që është njerë i fjallës dhe i besës, ku aty fillon drejtësia, ku ta e për fjallën. Vërtet në Kosovë nuk du me thonë se në ato parti tjerë jonë gjithë këshi. Së normalë. Kom taku në kom meqë në gjitha partijet, por nuk e kanë atë mundësin që ta tregojnë vetë, nuk e kanë atë lirinë, basi e kanë një presion nga
lart. Pi shefa. Pi shefa. Dhe këtu pikrisht u ndryshon talenca. Këtu s'ka. Këtu s'ka. Shumë mendojnë se zotri Hardinaj bën presionin ai se. Nuk është e vërtetë. Ai kanë më pas në vizitë tash. Po kam qenë dy herë në gjykatë. Si është? Mirë është, pasi e ka për krajin e popullit. Shpresoj se nuk kthehen shpejt. Nuk pelojnë atje me thonë popullorë që më mërzit. Por e mbregoz pa drejtësinë se për ndodhë. Po shpresoj me 2 mars do të vjen. Do të vjen se këtë po vendin. E presim. Inshallah. Gjanit, faleminderit shumë që ishe pjesë e këtij emisioni. Të urojmë shumë fat, sukses, me bo. E me thoni kumra, kum gabu që i mbonë këtë vend. Me neve mami mos u shi. Në këtë vend kemi të gjithë. Mos guvern Gjermani gjërmëna. Ja kemë sy këtë vendin minimum një moj. Unë thasht edhe parë, a futin parlament, a jo? S'pak rëndësi ka aja pjesë. Pak rëndësi. Unë do të kontriboj për këtë vendin tim. Unë kom linë këtë vend edhe du vendin tem. Për fat keq, politika jo në sodit, jash vendit e ka një politikë shumë të dopë. Por besojmë një imazhin e Kosovës më të mirë. Grani Shola nga diaspora, nga Gjermania, vjen në vendin e vet për të ngrohtë për deputet. Edhe si rrim bëllot ka. Faleminderit shumë. Ishte klasi. Me bova ki me hi në qeveri. E me bova ki nëj pa hirë nëj farë kësi matematiki me bo. A pet më s'na prit, sa pet gjem në. E, po thu, nëj farë të ndiri. Po, nëj farë kësi. Unë du mjaj babës të ndiri, se gjithë këta për jepin thmi, unë du me bo të kontrë të ndiri. Babës, ali mirë është një fandërshimi. Një fandërshimi për rejet. Granit, shala, falenderit që kje sot në këtë emision, marketing dhe këthejmë me një herë pas. Jemi në emisionin tonë, vazhdimësi të këti emisioni sonë, të kemi diasporën këtu non-stop, që nga fillimi gati deri me në fund kemi diasporë. E kemi një bukuroshë të vogël që sonë të kemi nga ka ardhë nga Zvicra, por është shqiptare, që quhet Maregon. Është një vajzë jeton dhe vepron në Zvicër, e lindur në Zvicër, por me gjak shqiptari, nga Reçaku heroik. Mjeto të këti për Reçakun. Maregon, mi mëra ma aqë? Mi mëra ma. Mi së herë dhe? Mi së herë gjeta. Apo ki probleme full Shqip? Jo. Hyq? Jo. Ama mi është Shqip a Gjermanisht? Njejt. Ama Shqip pak ma minë, është ashtë? Se gjyshit bërtet ku gjyshit, mos me full Shqip. Maregon, a vjen shper zemra në Kosovë? Po. A e do në Kosovë, në trego? Po. Ku të rjetë ma shumë të ku të vish këtu? Në Prishtinë? Për i zaj, në Reçak, në Shtime, në cilin në vend? Gjdo kohën, kam qef më shqitit. A më kënë dhe ma shumë të kësë? Reçakun? Reçakun pëlqen. Bravo. Edhe të dojtë më pëlqen. Të dojtë? Edhe kështu, kam qef. Dhe me? Po. A ma shumë i dënë dojtë, a tezët është ti? Të gjyja. Të gjyja. Ta hasë zemën, ta hasë. Në regon. Zemër, a i të regonat të një zvistranëve që Kosovo është një veni mirë, i bukur, ti e këngëtare dhe me këndu? Po, që ka të tojnë zvistranë? Atë klasa jem e din, se unë e kënaj, edhe mësusja jem, edhe aja në këshirë në YouTube. Mësusja? A të qëtë nëherë bakshish në klasë? Jo. Hiq, kur? Bakshish 5 me qitë. A në ta 10? Sa është nota ma modhe në zvistranë? 6. 6. Në të që të bakë që është një gjasht e matematikë? Jo, jo. Një gjasht që në gjurë Shqipe? Nuk banë. Nuk banë, a? Jo, se gjëna. Ti më sënë mirë. Ti më sënë vetë. Po. Ski një vëmë të që të bakë që është nota. Mirë. E pëse po këndë ndonë ti? Për që në muzika? Po, shumë. A ki me këndu në e kongë, për shamë, në gjuhën Gjermane? Që është fletin Zvicër atje? E po, që the, a tha klasa a din që këndon, e që ka të thujnë ty për shakur ata? Mirë, a të dojnë komplimente? Kështu, nuk folon shumë, përkëse nuk shtu si të më ka normal. Normal? Po. E dhe mësusja? Po. Normal? Normal, gjithë kështu. Bravo. E ku e shë vetën një t'ju për shakur ose në televizor, që shdo këtë vetja? Mirë. He? Mirë se edhe më përkëra tani njësë shumë mirë. Në qytetë, në rrugë, të në kja vajta që i këndanë, është mirë, a? Ndjenje mirë.
Po. Bravo. Tas më na fol pak për këngën që kemi këndu këtu. Ti ke disa këngë? Po. Cila këngë ke këndu më herët? Tregoj ajo çështë më shumë. Cila këngë i ke këndu më herët? Që që ka pas emrat? Një, Shqiponia. Dë? O kanë, është një e gjyshës. Po. Një për shtatë dhe shkurtin. Për pavarësinë e Kosovës. Po. Një për Vlorën. Për Vlorën, bravo. Edhe një për Reçakun. Bravo. Për Borën. Bravo. Edhe për Kukullën. Bravo. Për Shqiponjen. Edhe Ngjarja. Edhe? Ngjarja. Ngjarja, bravo. Tash këtë këngën e fundit që ke boti, a kënë me në këndu sonde këtu? Po. Që shë ka e një këngë? Ngjarja. Ngjarja. Kjo është këngë që sonde për e të parë për këndu këtu, a po? Po. Për e të parë. Në televizion, ma fjallë. A po. Për e të parë, a po? Po. Qa kemi thonë gjyshit që të bashkë me mu? E du shumë. Basin këtë. Mirë, Maligun. Zemë e vazhdo me këndu Shqipë, si je si loqë shqiptare, edhe hajde bashkë bashkë Kosovë. A shkurime me kongërën të ashtë bashkë? Okay. Me nxarjen? Mm-hmm. A po? Po. Ti aty, ozi me të po. Okay. Qohu! Përshëndesh këtë familje, të gjithë familjen, në Zvicër edhe në Kosovë, edhe të gjithë shikues.
Edhe e falenderoj gjatë në shpejtim shumë se i jep hapësirë fëmijëve me misionin tuaj. Ata hazanë. Faleminderit gjithë vini. Faleminderit gjithë jeni kaq të bukur. Faleminderit shumë. Na turojmë shumë pat e sukses dhe shihemi herë të tjera, apo? Po. Çfarë bëjnë ata? Elonti, bravo. Ne pafshim. Ne pafshim. Tina, bravo. Pas Maligonës e kemi më një herë një tjetër shqiptar që jeton dhe vepron në Zvicër. Po, dallimi me vajzën që ke, kjo është më i rritun. Don Peja, Don Peja. A Don Peja, ty a e ki vetë si pseudonim kështë Don Peja? Don Peja, kom pseudonim qështu. Si artistika, ma në artistik kështu. Ku po jetan, Don? Unë në Zvicër jetoj. Që në Zvicër, mirë? Mirë është. Ku jetan? Në Ben. Auf, ma të bukër në Ben. Ljoq, kështë atë e? Mirë, që të vizurë, ku e ke marë? Që të vizurën, po, shqiptarë a zvicërane? Që me thonë, une që pishon 90% shqiptarët e kanë veç që të frizurë. Në me? Të gjithë shumë frizurë nërvëz. Anash. Frizurë nërvëz, a? Pa, pa ko. Si një rrugë në Bernë, që të rejthi. Një do atë rokitje përdonin se është djali një. Donë, pëse me muzikë ti përshamu? Pëse me muzikë ti? Tonë këtë djali, pëse me shë muzikë boks? Si... A, boks. Pëse ju boks e muzikë, se... Muzikë më pëllqima shumë. Për li me? Po, vëllaj. Rap? Rap. E pëse bash rap për shumë? Se Pejvo Gjlije... Në tomë Pejvo Gjlije ju kanë këtartë, më hëngë, dëli me më plak para vokëti, ku në të vesë paleja këmë njësë me kënu, vëlla. A thë i vëllon klasë 6, klasë 7. Edhe ti Pejvo Gjlija? Këtë që shtu që janë njësë me beatbox njëherë, edhe të një thashë dikur që... Pëse së kënoj? Duhet mi janë njësë diqka tjetër, mi kalëzoj midja jeme, mi kalëzoj artista, repera, Busta Rhymes, Dr. Dre, që si në qenë i gojke. Gili, të ti. Edhe, të një dikur thash edhe, po më pëlqen që kjo loj muzike, edhe po duke dhe unë me fillu. A po me të po, sonde në tu, bo, rap? Po, pse ju? Sigurt? Sigurt. Mikrofonin dorë, skena për juve. Falënderit. Sora hatë së shtë mlon Ka një erë për një se po vjen kia meti Po se kur për din dorë kuj kam e qëteti O vjetë që i pa drejti i pa dish mje budolla Karaktere që dhe thmi si pëngojnë e përprolla Hej moj Kosovë Hojnat po t'll heqin Se cilin pejtynë me pasi me po atë breqin Parlamenti full deputet ma trapas Që zdin as me folen si t'bot s'na pon gaz Miqt njoni tjetrit, si u dihet qëlimi Më ardhën kryet venet e popullit ti deltimi Të krejt i bëjmë bashk, të krejt bashk vjedhin I shala më rezot, kur syt nuk i qelin Do që kanë luftu, qëlimin e kanë dëshmu Kur i shot të vjedh, ve dip se kanë luftu Kur se pas kanë pas hak, veç për një sot E ti akademik, je bas i mik Mere krejt ministrat e rëndonës me ta ik Shkoni, shkoni këdani, pani Bani qka dani se ju jeni hajna e s'na vini as njoni Po hinin histori, kujtojni për trati Për rena dhe allavere, edhe për hajni Hajde komandant, se shumë që ke po pare Qysh i ke fitu, gejt po dihet ashtë i qare E ti o pacifist, në dole i papur Kur thoshin që je pis, nuk besoj shakur Mëra hajna, trathar, për loka, qyqona Veç po m'vjen marë se ju shaj edhe menona Po thmirat s'kan faj, ato nuk i kan dit Qarpisa kan lin, te qfar qena kan rrit Sot bonit doktora e me full nuk dini Marën për jo shojnë, po ju nuk përshini Ju ka marru zote, po lut na a ju vaft As njani prej juve kur drit më spaft Marveshi me Serbi, bani pas një qmim Në qafe morët popullin me privatizim Njerës e nga shetit, për zgjallin në mytit Njerës pa ti njetet, edhe baba ti kërritit S'po moj me besu, qar dit e ka ardh Sa shumë jo kena dash, zot në qafe na keni marmure Vagabunda, hajna e t'pabes
Edhe fmi të këti venet ju i lat pashpres. Nuk ka drejtësi, nuk ka gjykata, se juve ju shërbejnë mërë, ato të ngrata. Hajde pa ditni tash fjallën e lirë, sa jenit pa drejt ju e dini ma mirë. Kjo është shtet i kapën, s'ka demokraci. Kjo është regjim e këtu u heq një mafi. Ah, mure dëshmore, sa herë ju kujtoj, që nam vjen për juve kur e shoku po jetoj. E shok për çdo dit, qysh jo shkelin qakën, të zoti i vlaft, veç ajo dhasht hakën. Patriot mërti? Au, oh, patriot. E paske ngu shumë Golden. Golden si ne gajtë qëtë shumë, po ha? Patriotismi vjen nga familja, nga kejtë mirë me politike, kejtë patriota. Ko ka mërë patriot politik, ka zëmë vishë pak se së të mëjmë kështë këptu. Aha, më politik jo, po na pëthojmë, na më familje kështu, jemi patriota. Nga po më akti me të pesurë me të androdi qyrë. Sa je këtu, sa je në Kosovë, qaj të një vizari jemi, Teriza, Teriza të bën okull. Të bën shqiptar të bën kështu. Se pak si zvetra më dokësh. Falim dhe je shumë. Falim dhe je shumë. Falim dhe ka, se kem të bështu, kam jam majtë në budi. Falim dhe je shumë. Don Peja. Falim dhe të dashur, shikusit tonë, jemi krejtësisht në fund të këti emisioni, po për mbyllën duke i falim dhëruar juve të gjithëve, si dhe stafin realizus për këtë javë që realizon këtë emision me të mësante, po zdo javë që ju dhe me tani e keni pa emisionin Kosovë Show, po. Shpetim. Po. Kë një rast, lutem, po presim e një studio. Rast pa kështu, që është rast? E kë një më... Okej. Okay. Letë vjarë një studio. Okej, okay, okej. Okay. Hale, Zoj. Mirë noma. Mirë se jërë, si je. A je mirë? Hajde, orë, no. A ka mikrofon në ndikon, regjia? Okej, okay, po, vazhdo. Mirë mëma dhe mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Si je? Mirë, faleminderit. Cili është halli juaj? Është malli im se kam një çikë për veshkve. Ki vajzën smut? Po. Për veshve? Po. Sa vjeç është vajza? Është 13 vjeçare. 13 vjeçare. Po. Dhe sonte kjo këtu me kërku ndihmën e njerëzve? Po. A ka shërim vajza? Po. Jashtë vendit? Po. Jashtë vendit, se ja dhërojën e bishken teme, për në shumë. Edhe një herë, përse ka mundësi. Do të thotë, ju po ja dhërojën e vajzës po. T'juj veshken. Po. E keni bo testet mjekësore që po. Veshka për shtatë, zdo gjo është në regullë. Po. Dhe të ashti, keni mbet të puna financiare, të këparet. Po. Sa po kështën operacioni? 40.000 euro. A i keni ju 40.000 euro? Vëlla, jo. Dhe i dikon, ju në avit, po hala. Sa keni munges, dhe sa i keni bo, sa pare keni bo? Sa ju vynë, faktikisht? Por 11.000, besaj që ju mbo. Por ma shumë nuk e dije. Hala dohen. Edhe dhe me thonë, ta shtip, ku të komu bo operacioni, Zoj? Komu bo në Tiron. Aha. Spitalin Amerikan. Aha. Që ato në kanë thonë të është të këqyrën në shalako sukses. A keni kërku ju ndim? A keni kërku ndim të njerëzit tjerë? Po, i kena kërku e gjithë kënë. Në kena shpollë. Qiken në Facebooka, internet, shtë. A vjo ndimoj njerëzit? Po, po, kush pa ka mundësi, po. Kush pa ka. Mirë, veshkën dhe me thonë, ti po ja jepë. Vajzës tuaj. Po. Po tash është munges parë. Tash duhet edhe parët për po, operacion. Po, vëllë parët, po. Munges që ato, tash. A është në shkollë, vajzën? Cilën klasë është, vajzën? A, kam shku në shtatën, po tash s'munit me shku. Pe që s'mut jo. Që sa është këtë gjendje? Këtë gjendje është pe 2008 e so kam, po s'në kanë tregu mjeket që është përdej që tash. Mm-hmm. Për veshkve, për një vjetë të kënej, në kanë të reguve. Mirë, qëka kemi thonë sonte njerëzve që në ashojnë me mes emisionit? Cili është mesajin i nënës që dojnë me adhonë veshkën fëmijës vetë e me rezikuhjetën e juj, realisht rezikuhet
Mund të rrezikohet, inshallah nuk rrezikohet, po. Tombe, kush ka mundësi, me na ndihmue, mirë. I falenderoj, jo, tash. Që s'kosh mundësi të veta. A e din qika si ti kemi edhe në veshkën? Po. Qka po thëtë vojzë? Po që ka me thëmë, inshallah kemë sukses të dyjat. Qka me bëjë, shtë? A është e vështirë për ty me edhe në veshkën vajzës? Po jo, veç do të më qëllë qika sa për vetët, që shka me bojë. Shova kemë dyja sukses, ma shumë qika, kam qëmë më shëru. Tash, vajzë është në shpi, apo është në spital? Jo, në shpi, veç ka ja bëj dializën edhe e binë shpi. Mirë, po më interesën kështu, a keni shku në komunë? Qeveria, dikur me kërku në ndimë, të ministrija shëndetësisa. Kena shku në qeveri, po halon e herë kur gjusë në kanë, kur farë. Një herë ndikit s'ka kur gjë, të këqyrëm të ashtë e këninaj. Mirë, a mundës edhe një herë me drejtu poplit tonë, me një mesaj që me të ndimu juve dhe vajzës t'juj, se sigurisht ka me të ndimu dhe unë besoj që ka me të ndimu dhe besoj që me qenë se nështë eftirë për juve, po i bojmë si dhe nga krejt njerëzve që nga shohojnë sonde në këtë emision që vajza me pasë sukses, edhe ju me pasë sukses, edhe më grumbullu të ashtë ato mjetë për... Po jo lutëm, kush ka mundësi, me në ndimu, i falen deraj. Ata që në ka ndimu, edhe në ndimu, për qësi, për zemër sërtë. I bojmë si dhe të gjithë njerëzve që për nga shohojnë të momente që në adresën, a keni logarit bankarë të hapëne? Po. A keni qëllë logarit? Në mëndë kujna është logaria? Logaria është në mëndë qikës. Në mëndë vajzës? Po. Kur dalin dhe ta morëm logarit të bëjmë publike në ekranin tonë televiziv që... I bëjmë thire këtë njerëzve që kanë mundësi të grumullojnë mjetët për vajzën... Sa veqare ishte edhe njerë? 13 veqare. Vajzën 13 veqare që do ta bardë në veshkën e nonës. Në nësaj, në këtë rrasë, kësaj zojë që sonde kemi këtu, dhe të lutëm i përshërim të dyjavë, juve, asoj fillimisht dhe mandi edhe juve për... Falemderit. Ne mas pojë për të përgëzojmë për forcen që do me adonë veshkën vajzës, të përgëzojmë për këtë guzim edhe për këtë fisë një krije dhe për gjitha, dhe lutëm i këtë shqiptarëve që janë të na pasë sonde, edhe do të nashojnë vazhdim që aqë sa kanë mundësi të drejtohen kësaj familit, sepse situata saj është në kushtet fështira. A ka po në kushtet dhe i sët diqka? Po më duke që është... Po, ka ndimue. Kusht për shamull? Në i shoqat? Humanitare? Po. Diaspora, po më duke? Ka po. Ka pak ka ndimue? Kusht ka mujt, po. I bojmë dhe një thirje këtë popullit shqiptar, nëse më falj. Më falj të lutëm se ne jemi live edhe me Facebook edhe... Sigurisht dikush ka mundësime në po. Po, pranari i autosalonit Alberti, Skender Bajrami, shpejt e shirët me ndimu kësaj familje me 1.000 euro. Dhe më thonë, Skender Bajrami është një burë human i cili në këtë raste po në shenë me të Facebook avtonë që kemi apat e zyrtarë, live dhe shprej ka të shbrejnë që 1.000 euro ti dhuroj kësaj familje për... për transplantim të veshkës. Skender, falemderit, Saloni Alberti, falemderit shumë, Jurit Nera. Shpesojmë që si ju të këtë edhe tjerë njerës që ta mundësojmë të anime bartin e veshkës nga nëna të këvajza 13 veqare. Emrin e pacientit, si që qëtë vajza? Elmedina. Mbi emrin? Bëllopoja. Elmedina Bëllopoja, i lutëm regjistë të bëj publike emrin dhe mbi emrin dhe pasaj numër logaristë poshtë ekranit. Zoj, falemderit që këtë formë ka ardhë dhe kesh prej dëshirën më ardhë. I lusë me këtë rraset që ka nevoj, ne kemi bo publike dhe më heret, atë njerë që ka nevoj me thonë diska publikut, të nane emisioni kanë dyrt hapën dhe mujnë më ardhë pa iftuna, po mujnë më ardhë si që është ka zoja, kur të ka nevoj dhe kur të kanë diska për të kërkuës të për thonë. I lutë me njerë publiku së bashku që ti ndihmoj vajzës vogël Elmedinës, që të bartë me letësi veshkën e juj, shpesojmë që të shërohet dhe tjetë mesin tonë dhe vajza.
Falemderit shumë për të jese. Falemderit, për fillova. Kaç ka shimi, javë nashme.